dhe mirë se erdhët në emisionin e parë të këtij sezoni të ri të Tonight në Radio Televizionin Ora News me atë që padyshim ka qenë ngjarja e kësaj vere, ndoshta edhe ngjarja më e rëndë në historinë e bankave në Shqipëri apo të Bankës së Shtetit. Grabitja e Bankës së Shqipërisë e bërë publike në rrethana që ende nuk janë sqaruar më nga prokuroria 43 ditë më parë. Dhe nga ai moment nuk ka pasur shumë qartësi se çfarë ka ndodhur realisht, pavarësisht se vazhdojnë hetimet, por mbi të gjitha nuk dihen ende përgjegjësit real. Përveç atyre që kanë marrë përgjegjësi apo që po heton prokuroria. Dhe kur them përgjegjësit reale, kanë fjalën për ata që quajnë opinioni publik, drejtuesit e lartë të kësaj banke, duke filluar nga guvernatori, këshilli mbikëqyrës, përgjegjësitë që kanë pasur dhe pse nuk janë adresuar deri tani. A do të kishte qenë më e moralshme një dorëheqje e gjithë zinxhirit komandues të Bankës së Shqipërisë dhe si është lejuar kjo gjendje të ndodhte në sytë të gjithëve? Pyetje ka shumë, në fakt paneli im është sot me ekspertët më të mirë të ekonomisë në vend, madje një prej tyre është antar i këshillit mbikëqyrës si tek për herë parë për këtë çështje. Ja cilët janë ata? Adrian Civici, antar i Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë që prej vitit 2005, doktor në shkencat ekonomike dhe doktor në ekonomi agrare. Mban titullin profesor në shkencat ekonomike dhe është krye redaktori i revistës shkencore Economicus, botimi i Fakultetit Ekonomik të UET. Mban titullin profesor në shkencat ekonomike dhe është krye redaktori i revistës shkencore Economicus, botimi i Fakultetit Ekonomik të UET. Vjedhjen në Bankën e Shqipërisë e konsideron një nga ngjarjet më të rënda dhe kriminale. Përgjegjësitë duhet të jenë maksimale në të gjitha strukturat e Bankës Shqiptare, nga guvernatori, Këshilli Mbikëqyrës e deri tek punonjësi më i thjeshtë. Arben Malaj, ish ministri i financave dhe deputet për tre legjislatura për Partinë Socialiste, diplomuar për financë në vitin 1986 në Universitetin e Tiranës me rezultate të larta. Aktualisht drejton Institutin për Politika Publike dhe Mirëqeverisje. Për skandalin e vjedhjes së Bankës së Shqipërisë, shprehet se edhe pse nuk ka vend për të krijuar panik, pasi nuk ka rrezik për një krizë të depozitave, është e cënuar besueshmëria e Bankës së Shqipërisë si institucion i rëndësishëm për qeverisjen e vendit. Selami Xhepa, drejtor ekzekutiv i Qendrës Shqiptare për Nxitjen e Investimeve të Huaja, si dhe pedagog i Fakultetit Ekonomik në Universitetin e Tiranës, ka qenë shef ekonomik i Departamentit Kërkimor në Bankën e Shqipërisë dhe deputet i Partisë Demokratike. Shprehet se kjo që ndodhi nuk është vetëm një supervjedhje, por nxjerr në pa shkrehjen e strukturave organizative të Bankës së Shqipërisë, si dhe institucioneve të tjera që janë të ngarkuara me ligj për kontrollin e saj. Përgjegjësi mban edhe guvernatori. Besart Kadia, drejtues i Ora Ekonomi në Ora News, kryeson Fondacionin për Liri Ekonomike, mendon se skandali i vjedhjes së bankës duhet trajtuar me kujdes dhe se nxitimi kolektiv në trajtimin e bankës qendrore si një institucion si gjithë të tjerët, me kërkesën për dorëheqje, me akuza personale apo jo, do të ketë pasoja afatgjata për reputacionin dhe efikasitetin e politikave monetare në vend. Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët, pavarësisht gjuhës së skalitur me kujdes do të thoja që keni përdorur për dënimin e kësaj ngjarje, kam përshtypjen që të gjithëve ju bashkon diçka që kjo është një ngjarje e rëndë kriminale apo jo, zotë Civici? Po natyrisht që është. Është një ngjarje e rëndë, është nga ato ngjarjet më të rënda që mund të ndodhin në një bankë qendrore. Natyrisht është një, do të thoja, ngjarje për herë të parë që ndodh në Shqipëri në këto përmasa dhe pikërisht në këtë sens unë kuptoj përgjegjësinë maksimale që kanë gjithë strukturat drejtuese të bankës, e kuptoj dhe mirë kuptoj edhe reagimin e shoqërisë civile për sa i përket dëshpërimit dhe ndëshkimit për këtë ngjarje të rëndë, ashtu siç mirë kuptoj dhe vlerësoj maksimalisht edhe përpjekjen e parlamentit që është institucioni më i lartë në vend, direkt ose indirekt përgjegjës edhe për një institucion të pavarur siç është Banka e Shqipërisë dhe natyrisht ajo që është thelbi i kësaj çështje, procesi që po zhvillon prokuroria për të nxjerrë realisht fajtorët që kanë gisht në këtë vjerë. Megjithatë, për të mirë kuptuar, ndoshta është publiku nga shtëpia, po ju i keni një përgjegjësi të paktën ju personalisht, jeni dhe antar i Këshillit Mbikëqyrës. Kam përshtypjen që përgjegjësia juaj shkojnë për temën e kuptimit. Jeni ndjerë përgjegjës për këtë ngjarje të rëndë që ka ndodhur? Natyrisht jemi ndjerë dhe shumë më tepër se ç'mund të duket ose mund të perceptohet në publik. Jemi ndjerë në radhë parë si qytetar të një vendi ku banka jonë qendrore pson një skandal dhe një vjedhje të tillë. Jemi ndjerë edhe për faktin sepse duke qenë në struktura drejtuese të bankës, direkt ose indirekt, të paktën vështirësia është për të dhënë përgjigje pyetjes a mund parandalohej dhe a mund mos ndodhte një skandal i tillë. Megjithëse duhet të theksoj që gjërat duhen ndarë midis një përgjegjësie menaxhuese apo mbikëqyrëse, siç është rasti i Këshillit Mbikëqyrës, me një përgjegjësi të një personi apo një grupi personash që kanë kryer një vjedhje. Në mes të këtyre të dyjave qëndron pikërisht fakti, çfarë ka çaluar, kush ka qenë ajo dobësi organizative, ligjore apo një lloj tjetër që ka lejuar që një vjedhje këtyre përmasave të ndodhi në një objekt i cilësuar i sigurisë lartë, sekret shtetëror dhe sekret bankar dhe të vënohet kaq shumë
për të zbuluar. Dhe natyrisht, po aq sa jemi ndjerë, po e theksoj edhe një herë maksimalisht të përgjegjshëm dhe përgjegjës për këtë që ka ndodhur, po aq kemi qenë në krye të përpjekjeve maksimale të gjitha strukturave të bankës, në radhë parë për të normalizuar situatën, në radhë dytë për të kuptuar dhe për të marrë ato masa urgjente, qofta pa të shkurtra, qofta pa të mesme, që ngjarje të tilla të mos ndodhin më, dhe njëkohësisht për ta normalizuar aktivitetin e Bankës Shqipërisë, për cilin duhet të them që ka shumë e shumë objektiva dhe funksione që kryen, dhe natyrisht një nga këto është edhe departamenti e emisionit, por që është departamenti më delikat, sepse është departamenti që menaxhon, ku është dhe arka stok, menaxhojnë paratë, dhe natyrisht nëse ndodh një ngjarje e këtyre për masa në këtë departament, kuptohet. Dua t'i kërkoj ndjes panelit, do t'ja fjalë më njëherë, por meqense zoti Civici është antar i qëllit mbikëqyrës së bankës, do doja t'i japja pak më shumë kohë të insistoja. Në mbledhjen e fundit që keni bërë, mbasi ishte bërë publike grabitja që ka ndodhur nga punonjësit e bankës. A ka pasur kjo përgjegjshmëri që ju thoni, a ka reflektuar në reagim të dikujt, në kërkimin e një dorëheqjeje të guvernatorit, apo qoftë edhe tuaj personalisht? Po flas personalisht, natyrisht që dorëheqja është mendimi i parë që të vjen në këto raste. Juve ju ka ardhur ndërmend? Po, natyrisht që më ka ardhur ndërmend, sepse e thash edhe një herë, ne jemi dy fish nën presion ose nën përgjegjësi, jemi radh parë si qytetar, jemi radh si ekspert të ekonomisë dhe financave dhe di mirë se çdo të thotë një ngjarje të tillë, në radh dytë në një strukturë ku ka ndodhur kjo ngjarje e rëndë. Çfarë ju ka penguar mos e bëni? Arsyeja pse nuk e kemi bërë dorëheqjen, po flas gjithmonë personalisht, ka qenë fakti sepse ne kemi marrë një detyrë nga parlamenti për të qenë në këshillin mbikëqyrës të një banke dhe një bank ka shumë e shumë aktivitete për të bërë. Na u duk dhe vlerësua më të rëndësishme qëndrimin për të realizuar të gjithë këto masa ekstreme, urgjente dhe shumë me përgjegjësi që duheshin marrë në këtë periudhë delikate për normalizuar situatën, qoftë në departamentin e emisionit, qoftë në menaxhimin normal të Bankës Shqipërisë, aq më tepër në një periudhë kur as parlamenti nuk kishte dhe as zëvendësimi, po themi jo, nuk ishte diçka që mund ndodhte sot për nesër. Pra, duke gjykuar që mund të ishte një, po themi anije në vështirësi, gjëja më e lehtë ishte që unë po dal në breg dhe po i shpangem çdo lloj përgjegjësie që kam. Kjo është vetëm ajo morale, se besoj përgjegjësitë e tjera janë i takojnë institucioneve të tjera. Atëherë, në këtë sens, po ju shpjegoj arsyeën e dorëgjes. Dorëgja mund të ishte gjëja më e lehtë për të ndjerë më i qetë ose jashtë kësaj këtij pune. Arsyeja pse ne qëndrojmë atje, po flas për veten, ndoshta edhe për një koleg tjetër, është pikërisht normalizohet situata, të pritet vendimi i prokurorisë për të qartësuar se çfarë ka ndodhur, sepse akoma ka shumë pikë pyetje se çfarë ka ndodhur, megjithse ka sekuenca të qarta të dhëna në televizor se si është realizuar vjedhja, ka një fajtor tashmë që e ka pranuar, në një farë mënyre është një gabim njerëzor ose një veprim kriminal njerëzor që mund ta ketë bërë një njerëz ose në bashkëpunim me disa të tjerë, po ndërkohë Banka Qendrore është një institucion shumë i rëndësishëm, shumë i ndjeshëm për stabilitetin monetar, për stabilitetin financiar, për qëndrueshmërinë e lekut dhe për shumë elemente të tjerë. Dhe arsyeja kryesore qëndron pikërisht në këtë fakt, në momentin që rezultatet e hetimeve do jenë të qarta, përgjegjësitë duke filluar nga ato penale deri nga ato administrative apo dhe ato morale do jenë të qarta, natyrisht që secili prej nesh do marrë vendimin e duhur në respekt edhe të opinionit publik, edhe të përgjegjësive të veta që ka në këtë proces. Ju e ndani të njëjtin shqetësim të opinionit publik që guvernatori duhet të kishte dhënë dorëheqjen? Po, kësaj pyetje mund të përgjigjet direkt guvernatori. Dakor. Mirë, zoti Malaj, ju jini mirë financat, jo vetëm se keni qenë ish ministri i tyre dhe merreni mirë me financat publike të këtij vendi. Sot ish inspektore e përgjithshme e Bankës së Shqipërisë, ka vënë disa akuza, disa përgjegjës, por mbi ta shinjestronte edhe Këshillin mbikëqyrës së bankës, duke e akuzuar se nuk ka kryer detyrën e tij. E para debatit publik për pavarësinë e bankës dhe në shkallë pavarësia e bankës është realisht pavarësi, deri ku ajo duhet mbrojtur dhe deri ku banka duhet përgjigjet pavarësisht nga pavarësia që i jep ligji. Pra, pavarësia nuk është një mburoj. Pavarësia është një përgjegjësi. Bile sot bëhet debati i madh në botë, që është gjithë ky pushtet që u jepet banka qendrore dhe çfarë përfitimi kanë taksa paguesit nga i pavarësia reale e bankës qendrore. Dhe nuk është debat thjesht në Shqipëri, është kudo, sepse ky pushtet që i është dhënë bankës qendrore është pikërisht për ta mbrojtur zhvillimin ekonomik të një vendi nga presione populiste që mund të bëjnë qeveritë të ndryshme në momente të ndryshme. Dhe gjithë përfitimi real
duhet vitek ajo që ndodh në ekonomi. Nga ana tjetër, kur menaxhimi një banke, sepse janë të lidhura pavarësia me menaxhimin, pavarësia me politikat, cënohet, nuk është puna se preket thjesht kredibiliteti i bankës ose i stafit drejtues së saj. Preket kredibiliteti i qeverisë së një vendit. Dhe këtu pasaj impakti bëhet më i madh. Po, më falni, kredibiliteti preket edhe kur ke emrime nepotike në bankë. Edhe kur nuk jep llogari parlamentit ose parlamentit i çon raportet dhe s'më parasysh. Po vite pyetja juaj konkrete. Se tani nga ky bank ti paska qen aty dhe s'kemi dash ta shohim. Po vite ju pyetja juaj konkrete jo vetëm për inspektorin e përgjithshëm të bankës. Për skandal, po. Por duke filluar nga ky rast. E para për të krijuar një kontroll më të mirë mbi bankën, pra për ta kufizuar të pavarësinë absolute, është nga raste specifike që parlamenti emëron një inspektor të përgjithshëm në Bankën e Shqipërisë. I njëjti koncept është gati vetëm për shërbimet sekrete, që kryeministri ka edhe ai një përfaqësues të tij në shërbimet sekrete. Në këtë rast parlamenti e ka emëruar këtë zonjë dhe aja është që përpara atij që të emëron patjetër që përgjigjesh. Pra kërkesa që ka bërë sot kryetari i Komisionit Ekonomisë, që ajo duhet të vinë të raportonte, e para është kushtetuese. Do të raportosh pranë kuvendit. E dyta, nga pipajmë profesionale është e drejtë. Ai komision, tek ai komision, votohet para prakisht, pasaj shkohet në seancë, qofë për inspektorin e përgjithshëm, qofë për antarët e bordit, qofë për guvernatorin. Kështu që është si të thuash, komisioni i përgjegjës për të gjitha hapat, lidhur me drejtimin e bankës. Është ndryshe nga kontrolli i lartë i shtetit që ka vetëm një kryetar. Banka e Shqipërisë, për shkak se ka këtë rëndësi në zhvillimet ekonomike të një vendi, dhe për shkak se ka këtë pavarësi, që ka gjithmonë një risk për të keq përdorur, nuk ka një menaxhim thjesht dhe vetëm të një individi, por po të lexohet me kujdes ligji thotë që Banka e Shqipërisë drejtohet nga Këshilli Mbikëqyrës, presi administratorët, ku përfshihet guvernatori dhe dy zëvendës guvernatorët. Edhe fakti që për një kohë relativisht të gjatë kanë qenë e paplotësuar një pjesë e stafit drejtues të bankës, është element i cili nuk i ka shërbyer një menaxhimi sa më të mirë të saj. Po ka qenë i paplotësuar, i lënë qëllimisht i paplotësuar, sepse kanë pas interesat të mbajnë mbuluar disa gjëra mendon apo sepse kjo është Shqipëria dhe nuk votoheshin në parlament. Un besoj që plotësimi i vendeve është i detyrueshëm. Arsyet pasaj pse nuk janë plotësuar në kohë dhe nga kush institucion nuk janë plotësuar në kohë është pjesë e një analize më profesionale, sesa thjesht një diskutim televiziv. Zotë Xhepa, për skandalin në vetvete, çfarë mendon? Po skandali dhe për përgjegjësinë. Fakti që nuk është hera e parë, por është rast i dytë i përsëritur, pra fillimisht vidhen rezervat e arit dhe pastaj vidhet thesari letër, moneda kart monedh, do thotë që është një çështje tepër serioze dhe në gjykimin tim është goditja më e rëndë dhe personalisht besoj është e pari parushme që i bëhet imazhit shtetit shqiptar dhe struktura më të rëndësishme të saj përfshir Bankën e Shqipërisë, sepse në rastin konkret po flasim për Bankën e Shqipërisë. Në gjykimin tim, fakti që ka ndodhur një ngjarje kaq serioze, duhet realisht që përgjegjësit të ishin marrë në mënyrë shumë më të shpejtë, jo vetëm thjesht nga strukturat e hetimit, sepse kjo nuk është një histori detektivësh, kjo është një histori e përgjegjësisë politike. Në qoftë se një vendi i ndodh një qeverisje, i ndodh një situatë e tillë, jam i sigurt që zgjedhjet e parakoshme do të ishin ilaçi shërues, siç ndodh në situata krizash në çdo vend botës. Kështu që meqense në rastin konkret. Në çdo vend botës ndjes përndërprerjen. Po, nëse i kishte ndodhur në vend normal, kishte ndodhurëqen më e pak. Absolutisht, në vendet normale demokratike, po them gjithmonë, ëh, nuk po flas për. Jo, dakor, po fakti që jemi paksa anormal nuk do thotë që duhet tolerojmë raste të tilla. Absolutisht, absolutisht. Personi publik ka qenë prezant. Dhe kjo është arsyeja edhe një herë që un po them, që fakti që kjo ka ndodhur në mënyrë të përsëritur, sado që dhe kush do të thotë që ne tani po marrim masa më serioze që të mos përsëritet në të ardhmen, fakti që ky është një rast i përsëritur e bën çështjen tepër shqetësuese. Te për shqetësuese jo vetëm thjesht për strukturat e bankës, e bën shqetësuese për shoqërinë shqiptare në tërësi dhe në mënyrë më të posaçme për parlamentin e Shqipërisë. Dhe unë personalisht do të gjykoj që parlamenti është në radhë parë fajtori kryesor, sepse nuk e ka marrë seriozisht atë pyetje që i bë dhe zoti Male. Nuk e ka marrë seriozisht çështjen. Fakti që institucioni më i rëndësishëm i administrimit politik monetar. Parlamenti është në konflikt të pastër interesi. Një pjesë e përfaqësuesve të parlamentit, popullit në parlament kanë konflikt pastër interesi. Familjarët e tyre të afërm punojnë në postë drejtuese të bankës. Tani si e zgjidhim këtë? Edhe një herë. Se më pëlqeu ideja që zgjidhje parakoshme mund të ishin një zgjidhje. Jo, nuk e kisha për rastin. Ja, se kishte për rastin në Shqipëri, por mbas edhe mund edhe deri aty mund shkohet për skandale të tilla. Edhe një herë, në sistemin demokratik, pavarësia dhe përgjegjshmëria shkojnë në krah të njëra tjetrës. Nuk mund thot askush që un jam i pavarur pa dhënë llogari diku, sepse përndryshe atëherë nuk bën kuptim
vetë sistemi check dhe balance, dhe kjo është kuptimi demokracisë. Qeveritë zgjidhen në mënyrë demokratike dhe njerëzit votojnë. Për Bankën e Shqipërisë nuk voton askush. Dhe në këtë kuptim e kisha që në qoftë se një qeveri i ndodh një situatë e rëndë krize, siç mund të jetë një rasti i kësaj natyre këtyre për masave, qeveritë përgjithsisht e zgjidhin nëpërmjet sistemeve zgjedhjeve. Në rastin konkret nuk kemi mekanizëm zgjedhësh për ta zgjidhur këtë krizë. Dhe kjo është arsyeja që Banka Qendrore ka nevojë konflikt interesi parlamentin. Ku do e presim zgjidhjen? Edhe një herë, emrimet nepotike, çështjet që lidhen me konfliktet e interesave të personave të caktuar që punojnë në Bankën e Shqipërisë është një çështje administrimit dhe sigurisht që drejtuesit e Bankës së Shqipërisë duhet marrin përgjegjësitë e tyre. Në qoftë se ata personë, çfarë do thotë marrin përgjegjësitë? Marrin përgjegjësitë. Çfarë do thotë marrësh përgjegjësitë sot me këtë skandal? Unë do të preferoja më shumë të ndalojm sepse nuk është çështja, nuk është thelbi i shqetësimit publik që punon mbesa e njërit apo nipi filanit, sepse po dhe rastësi që gjithë mbesa dhe nipi edhe njërë, punojnë atje, nuk mund të jetë. Po ti nisemi me emrimet nepotike e ke gjithë administratën publike dhe kjo bëhet një çështje që i kalon dimensionet e kësaj. Le të ndalemi tek fenomeni konkret. Nuk po marr në mbrojtje këtë temë apo jo, sepse edhe një herë, nëse ka emrime nepotike të pamirituara, persona që punojnë dhe vetëm marrin pagën dhe nuk kryejnë detyrat e kështu me radhë, kjo është një çështje administrimi dhe personat duhet mbajnë përgjegjësi. Është një çështje që departamenti i administratës publike, institucionet e tjera shtetit mund të kushtojnë. Është një mënyrë për të bler parlamentin që mos të hap gojën apo mos lexojë raportet që i vijnë nga banka? Parlamenti duhet në radh të parë të kshemëruar zëvendës guvernatorin, sepse nuk lejohet Banka Qendrore e një vendi të ketë funksionet më të rëndësishme që kupola e drejtimit, bordi, Këshilli mbikëqyrës pra, që ka vënë vakant. Dhe posti i zëvendës guvernatorit për një kohë kaq shumë të gjatë. Por kjo është përgjegjësia politike. Vim tek rasti konkret tek përgjegjësia brenda Bankës Qendrore. Përveç përgjegjësisë legale, që është kriminale, sepse kemi të bëjmë një vepër kriminale dhe që ligjet e shtetit e dënojnë, pra si një vepër e klasifikojnë si vepër penale, në gjykimin tim kemi edhe një përgjegjësi morale, sepse është cënuar rënd kredibiliteti i institucionit që drejtojnë këto drejtues që janë atje. Ligji, është e vërtetë që ligji thotë që në majtë të piramidës qëndron Këshilli mbikëqyrës, por në mënyrën se si është konceptuar funksionimi Këshilli mbikëqyrës nuk është strukturë menaxheriale. Këshilli mbikëqyrës është strukturë vendimarrëse, pra është një strukturë që merr vendimet politike dhe miraton politikat dhe drejtimet e përgjithshme të zhvillimit të Bankës Qendrore, por nuk menaxhon politikë. Një antar i Këshillit mbikëqyrës të Bankës Shqipërisë shkon një herë në muaj, lexon dokumentat dhe i miraton ose i kundërshton ato. Ndërsa ata që administrojnë Bankën e Shqipërisë janë administratorë të përditshëm dhe normalisht edhe në konceptin e qeverisjes një korporate, jo vetëm Bankës Qendrore, por edhe të një ndërmarrje çfarëdo, është tjetër Këshilli mbikëqyrës një ndërmarrje që miraton dokumenta të rëndësishme dhe tjetër është drejtori që drejton ditë për ditë atje ndërmarrjen dhe që ka përgjegjësi. Kështu që nga pikpamja e ndarjes së përgjegjësisë, në gjykimin tim gjithmonë, Këshilli mbikëqyrës unë e konsideroj jo se është por në përgjegjësinë e drejtpërdrejt morale, unë nuk e konsideroj që është struktura drejtpërdrejt realisht përgjegjëse. Sigurisht është në moralin e saj, meqense është cënuar kredibiliteti i institucionit në cilën këta janë drejtuesit më të rëndësishëm të japin apo jo dorëheqjen, por të lidhur në mënyrë të drejtpërdrejt, unë nuk do t'i konsideroja personalisht sepse nuk punojnë ditë për ditë në bankë dhe nuk e njohin atë mënyrën se si qeveriset banka. Por shikojmë. Parlamenti po mekanizmat për ta kontrolluar se si po qeveriset banka i kanë besoj. Mekanizma se si e kontrollon parlamenti sepse banka përgjigjet para parlamentit. Si e kontrollon banka? Nuk e kontrollon nëpërmjet Këshillit mbikëqyrës. Nëpërmjet Këshillit mbikëqyrës, parlamenti dhe qeveria garantojnë që drejtimet e përgjithshme të politikës së zhvillimit të Bankës Qendrore dhe kryesisht politikës monetare dhe ky në fakt bordi jon në Shqipëri është konceptuar kryesisht si komitet i politikave monetare dhe jo si një komitet i menaxhimit të bankës që kontrollon bankën. Në fakt ligji ka të qartat gjitha elementet. Ligji parashikon që e kontrollon dhe bankën. Gjatë të themun, merr dhe hap ligjin e Bankës Qendrore. Ja ligj, po unë e njoh mirë sepse unë kam punuar në bankë. Unë gëzojmë që unë po të njoh, jo, unë po ja po të marr statutin e Bankës Qendrore Gjermane. Banka Qendrore Gjermane ka një bord ekzekutiv që emërohet gjithashtu nga presidenti i Republikës me propozimin e parlamentit, dhe të qeverisë federale, por çfarë thotë? Presidenti i Bundesbankut është përgjegjës për 1, 2, 3 departamente. Zëvendës guvernatori është përgjegjës për 3 departamente tjera. Çdo antar i Këshillit mbikëqyrës ose i bordit ekzekutiv ka dhe detyrime ekzekutive, pra punon, është pjesë funksionale. Bordi ndërsa bordi i politik bërjes, që merr politikat dhe miraton politikat monetare, ai është struktura tjetër, eksakt. Që merr vetëm me kostën e parasme kurrë. Në rastin ton, po nuk mundet një bord që të jetë edhe ad hoc
të shkoj vetëm një herë në muaj dhe të mbaj dhe përgjësi menaxheriale. Përgjësi, koncepti i përgjësisë në një supermarket është mersisht i ndar, si në bankë qendrore ashtu dhe në një korporat. Ndërsa e fundit kisha për meqense flasim për kontrollin parlamentar, sepse e rëndësishme prapë është kontrolli parlamentar. Në fund fundit banka qendrore raporton parlament dhe është detyrim i parlamentit të kontrollojë bankën qendrore. Banka ka dy banka e mbron inspektorin. Që e ka injoruar, parlamentin. Çfarë thot ligji? Po kjo është një shkelje serioze, shumë e rëndë. Dhe normalisht parlamenti duhet marrë qëndrimet e duhura. Ka nisur procedurat për shkarkim. Por, ajo çfarë thot ligji, prapse këto janë maksi, edhe maksi ligjore, ligji thot që inspektori, kryeinspektori, emërohet nga parlamenti. Por, kryeinspektori nuk krijon strukturë, kryeinspektori është një individ. Kryeinspektori në Bankën e Shqipërisë, sipas ligjit që kemi në fuqi, nuk është institucion brenda parlamentit, brenda Bankës Qendrore. Jo, ai është edhe drejtori kontrolli dhe nuk emërohet dhe shkarkohet njëri pa bërë vlerësimin e ai punës. Jo, jo, ai ka të drejtë të sugjeroj, por jo të emëroj. Dhe në qoftë se unë si drejtor, si kryeinspektor, vetëm thjesht sugjeroj, rekomandoj dhe praktikisht nuk kam të drejtë dhe kompetencë vendimare, çfarë deklaroi ish kryetaria? Ishë kryeinspektoria. A deklaroi pikërisht një të gjë? Deklaroi mos zbatim ligji, jo mungesë ligji. Jo, jo, është mos zbatim, neglizhencë në zbatim. Jo, jo, për mua do ta ndjekim pak më vonë. Është maksimi ligjor. Është maksimi ligjor mendoj. Dy çeviti. M'fal Besi, po ta jap më një herë më pas. Dy gjëra, nuk do isha dakord me atë që thonë ju që banka injoroi kuvendin. Hera e dytë sot që nuk është paraqitur në Komision të Ekonomisë. Po jo banka. Inspektori përgjithësisht. Po është e bankës besoj se. Po mirë, po inspektoria merr një vendim individual, ka arsyet e veta. E mirë kuptoj ose nuk jam dakord, nuk e paragjykoj për vendimin që kam marrë. Banka e Shqipërisë raporton rregullisht çdo vit në kuvend, në bazë raportit vjetor, ku është gjithë aktiviteti i bankës, ka një seancë dëgjimore me guvernatorin dhe me strukturën tjetër, me Komisionin e Ekonomisë, ka një raportim në seancë plenare në kuvend, ka dhe një dokument të kuvendit për vlerësimin e punës Bankës Shqipërisë. Për kërkesat veçanta që kuvendi ka për Bankën e Shqipërisë, si mas rastit, ato i dërgojnë me kërkesë të veçantë. Pra, po kjo nuk i besoj në dëshirën e inspektorit të radhës në detyrë. Nëse do i shkon, nëse ka dëshirë shkon, nëse s'ka, ka dhe detyrime ndaj parlamentit. Kjo është një veprim i inspektorit përgjithshëm. Personalisht, mendoj që ne kemi të gjithë detyrimin për të shkuar para Komisionit Ekonomisë, sepse nëntëtarët e Këshillit Mbikëqyrës dhe inspektori përgjithshëm i bankës zgjidhen nga parlamenti dhe është normale që kur parlamenti thret në seancë dëgjimore, se cili nga nesht ose në grup, shkojmë dhe dëgjojmë dhe na dëgjojmë apo japim shpjegime për aktivitetin e bankës në rastin konkret për një gjë më konkrete dhe të rëndë siç ishte rasti i vjedhjes. Për atë që tha zoti Xhepa për përgjegjësinë e Këshillit Mbikëqyrës, tani duhet kemi përgjithsisht e thënë në mënyrë më të përgjithshme, ka dy forma të organizimit të bankave qendrore. Ka banka me këshill drejtues, të cilët janë full time në bankë dhe nga ky këshill drejtues zgjidhet një guvernator dhe dy zëvendës guvernator që nuk janë pjesë e këshillit, po janë pjesë e strukturave administruese drejtuese të bankës dhe ky këshill është gjithkohës i punësuar në bankë dhe është përgjegjësi dhe menaxheri kryesor i bankës. Ka dhe një version me këshill mbikëqyrës. Dhe guvernatori ka peshë më të ulët në këtë rast? Në rastin ligjit shqiptar, guvernatori është edhe kryetar i këshillit mbikëqyrës, por pjesa jo ekzekutive e këshillit mbikëqyrës, nga 9 veta 6 ku bëj pjesë dhe unë, janë pjesë jo ekzekutive, të cilët mbledhen një herë, dy herë ose sipas rastit, tani që ishte rasti dhe disa herë në muaj, ku përgjegjësia kryesore është diskutimi materialeve irregulloreve, kryesisht që kanë të bëjnë me politikën monetare, me stabilitetin financiar, me sistemin bankar dhe natyrisht dhe me elementet kryesore të buxhetit, investimeve apo menaxhimit të bankës. Do më lejoni pak të një pyetje direkte, nuk e di Këshilli Mbikëqyrës që Banka e Shqipërisë ka zgjedhur një audit e ka zgjedhur vet, por nuk ka marrë një palë të tretë që ta auditoj? Këtë gjë nuk e di Këshilli Mbikëqyrës. Banka e Shqipërisë auditohet nga 3 institucione. Auditohet nga Kontrolli i Lartë i Shtetit. Po. Auditohet nga auditusi i huaj që është një nga 4 kompanitë më të mira dhe më me reputacion në botë, auditohet nga Departamenti i Auditimit dhe nga inspektori i përgjithshëm. Që emëron vetë banka. Që emëron parlamenti dhe kryeinspektori. Kryeinspektori emërohet nga parlamenti dhe pavarësia totale e kryeinspektorit qëndron në faktin që ai përcakton mënyrën se si bëhet kontrolli në bankë, përcakton shkallën e rrezikut të funksioneve. Për mënyrën si bëhet auditimi në bankë nuk ka pas Këshilli Mbikëqyrës në një shqetësim. Tani Këshilli Mbikëqyrës është siç është raporti i parlamentit me qeverinë, sidomos pjesa part-time jo funksionale, jo menaxheriale siç jemi neve. Çka do thotë që nuk funksiononi? Jo, më funksionojmë. A, funksionone. Po, në lejonin ta shpjegojmë, sepse ka një keqkuptim shumë të madh. Departamentet e bankës
dhe struktura drejtuese të lartë saj, duke filluar nga guvernatori dhe Merat, paraqisin në Këshillin Mbikëqyrës rregullore, buxhetin dhe shumë dokumenta të tjera që kanë bënë me ato që përmenda. Këshilli Mbikëqyrës ka përgjegjësinë duke veçuar disi politikën monetare që është më specifike, ti shikoj, ti vlerësoj, ti konsultoj dhe ti aprovoj ose mos ti aprovoj apo ti çoj për mbas. Në rast se nuk keni aprovuar, nuk më rezulton. Këshilli Mbikëqyrës nuk ka aprovuar çfarë ka bërë. Jo, ka pasur plot raste që nuk janë aprovuar, janë shtyrë, janë anulluar, janë bërë ndryshime sepse ne prandaj jemi Këshilli Mbikëqyrës. Mbasi miratohen rregulloret, ngarkohen departamentet për katse për të bërë udhëzimet procedura të ndryshme për të vazhduar puna. Dhe pastaj, realizimi këtyre rregulloreve, apo i këtyre manualeve, ose i këtyre procedurave, rivjen në Këshillin Mbikëqyrës se sa janë realizuar në përmjet raporteve të auditimit 3 mujore dhe vjetore që bën inspektoria e përgjithshme. Okay. Dhe aty ku... Keni pasur shqetësime për auditimin dhe për raportet që ju kanë ardhur? Për mënyrën se si asgjësoheshin paratë që duhet që asgjësoheshin, keni pasur një shqetësim? Natyrisht që gjithmonë një kontroll auditi ndjerë ka shqetësime, ka gjetje, mund të jenë vogla, mund të jenë mëdha, menjëherë sapo kjo gjetje raportohet, ajo konsultohet me departamentin përkatës dhe kur vjen në Këshillin Mbikëqyrës vjen, kjo është gjetja, kjo është reagim, kjo masë është marrë dhe afati kur do merret dhe personi i përgjegjës. Patjetër këta që vjedhnin e kalonin të gjithë këtë mekanizëm kontrolli? Tash ajo që ka ndodhur ka dy aspekte. Në një aspekt janë a ekzistojnë në rregulloret e Bankës së Shqipërisë procedurat e sakta për departamentin e emisionit, konkretisht për arkën stok dhe arkën tranzit. Mund kemi çalim tek rregulloria, nuk është rregulloria e mirë. Jo, rregulloria është e mirë, është rregulloria bazuar në standardet e Bankës Qendrore Evropiane. Ky funksion galit bashkë me bankat, nuk është funksion galit bashkë me problemi. Po tani se tani nuk bëjmë gjë absurde, po çfarë ka funksionuar pra se para janë mbledhur. Nuk ka funksionuar mos realizimi dhe mos zbatimi me rregulloria. I rregulloreve dhe i akteve rregullatore. Dhe Këshilli Mbikëqyrës ka pasur të pamundur ta verifikojë që kjo po ndodhte. Po si mund ta verifikojë Këshilli Mbikëqyrës? Nga raportet që sillte banka apo auditorit. Po pra, nga raportet e auditorit për funksionet që duhet realizoheshin në departamentet e emisionit, nuk ka ardhur asnjëherë asnjë shqetësim që mungonte në një procedurë ose në një mas që mund lejonte vjedhje. Edhe inspektoria sot tan pak që ka pasur shqetësime dhe janë të reflektuara në raport. Po, tash, pa të ndenjë vitin 2010 si mendoni ju që mund të kishte një shqetësim që evidentonte një mundësi vjedhje dhe Këshilli Mbikëqyrës e ka lënë pa realizuar, shqetësimi mund të jetë jo, nuk mendoj në rast pyetës, nuk dihet se çfarë ndodh aty. Po e shpjegoj, procedurat dhe manualet ekzistonin dhe inspektoria përgjithshme që të mos të bijem qafë, domethënë më shumë se ç'seç duhet, verifikon pikërisht, auditon a janë të sakta këto procedura. Problemi që ne na ka ndodhur është që këto procedura janë shkelur. Janë shkelur rënd, qoftë nga personi konkret, qoftë nga persona tjerë që kanë bënë me sistemin e sigurisë, ose që bashkëpunonin me ato, dhe kjo shtron një domosdoshmëri shumë të madhe. Qoftë se ne kemi pasur fillimisht një sistem auditimi që ishte pak a shumë kontroll revizioni, që bënte thjesht bilancet kontabile dhe financiare, kemi kaluar në një inspektim apo auditim që auditon funksionet, së fundmi dhe me rekomandimet e bankave qendrore analoge europiane apo dhe më lart që ne bashkëpunojmë, na kanë sugjeruar që duhet shtuar një element i tretë, edhe auditimi për mashtrim dhe për vjedhje, që nuk ka qenë pjesë e këtyre lloj funksioneve që kërkon ndryshime rregullore dhe përmirësime të kësaj natyre. Pra, duhet jemi tan sot kjo vërtetje e vogël, kjo mangësi duket si justifikim. Jo, nuk është justifikim. Po. Ka ndodhur një gjë, nuk e kemi dëgjuar përpara. Gjithmonë banka ka dalë, ka folur për raporte, si ka kuptuar kush që ka pasur gjithë problemat aty brenda. Po, më shikoj një raport auditimi, natyrisht që ka me 10 probleme. Sugjerime, rekomandime. Sugjerime, rekomandime, nga më të thjeshtat deri më të komplikuarat. Ajo që funksionon është sapo e konstaton auditori, qoftë auditori jon, qoftë kontrolli i lartë i shtetit, qoftë auditori jashtëm, për një herë masa që dhe meta që konstatohet, reagon që ta diskutohet, reagohet. Atëherë Këshilli Mbikëqyrës kërkon që të bëhet një rregullore ose një procedurë re, ajo rregullore bëhet, miratohet dhe pastaj cilësia dhe sa është zbatuar ajo rivjen në Këshillin Mbikëqyrës prap nga audit një nga këto tre që zhvillohen Bankën e Shqipërisë. Besi. Për ta ndoshta për ta mbyllur pjesën e parë. Për ta vendosur në kontekst, bankat e nivelit dytë, pra ato që qytetarët kanë marrëdhënie direkte të përditshme, kanë për detyrë kryesore se të vetmen kanë marrëdhënie me paran. Për ditë merren me rakordime se sa para kanë në ark, sa janë thesar dhe kështu me radhë. Dhe lajmi i dieshëm ishte që një bankë niveli 2 ishin vjedhur 100.000 dollar ose euro nga punonjësit e kësaj banke.
Dhe publiku nuk e njoh as me emrin e kësaj banke dhe as në detaj më tepër dhe betet një vepër kriminale, siç është për mua edhe kjo çfarë ka ndodhur. Është një debat i madh që ndoshta është hapur dhe vjen shumë që ka ekonomistë dhe antar këshillin mbi qytet zotit Civici që po mundohen të sqarojnë opinionin publik. Është një çështje shumë sensitive dhe duhet kemi parasysh në balancën e këtij një muaji e gjys. Ka dëshira për të parë se kush është fajtori real i vjedhjes së 6 milion dollarëve, ne kemi bërë një dëm shumë më të madh se sa 6 milion dollar këtë një muaj e gjys. Ku kemi sot 11 ne si qytetar që kemi që po raportojmë këtë, kush ne e ka bërë këtë dëmin e madh? Ta marroj si logjik, pastaj nuk do të akuzoj. Sepse nuk ka gazetar në vend tjetër të botës që ti ndodhte një skandal i tillë dhe të mos flisë. Do ta japun si argument ndoshta edhe raste të tjera në botë, por nuk është çasti. Argumenti është i tillë që për një muaj e gjys një institucion i cili ka një reputacion për të mbajtur, që ka 20 vjet që na përket të gjithëve ne, dhe ky deri diku është argumenti midis pavarësisë dhe papërgjegjshmërisë, ose dhënies së llogaridhënies para parlamentit dhe para publikut. Nuk duhet të fshihemi pas pavarësisë për mos dhënë llogari, dhe kemi 11 arrestuar në Mosgaboj, kemi detaje të pafundme që pridalin publikut për sa i përket kësaj vjedhje, të cilat në periudhën afatgjatë dhe sfidat e ekonomisë shqiptare janë reale. Vitin e ardhshëm do kemi probleme me rritjen e çmimeve të energjisë elektrike, me borxhin e lartë publik, me sfidat të tjera të papunësisë. Këto janë problemet reale të qytetarëve shqiptar. Dhe Banka Qendrore është një prej institucioneve të cilave ka një instrument në dorë që është politika monetare, dhe në rast se publiku, siç ka gjasa, nuk ka më besim te ky institucion, dëmi që i kemi bërë ekonomisë son afatgjat, është shumë më i madh se sa dëshira e madhe publike për këtë investigim gjallë deri diku, për të gjetur kush është fajtori dhe prokuroria po e bën. Nuk po presim prokurorin, por po mundohet ta bëjë Banka e Shqipërisë dhe mos funksionimi i saj, fakt që ka 10 vjet pas vend guvernator që është përgjegjës për administrimin e bankës, fakti që ka inspektorat e përgjithshëm në 2006 ka deklaruar që nuk e kam strukturën e plot, kam vetëm 38% nga 65% që duhet kishte, e kështu me radhë. To janë përgjegjësit, besoj, nuk kemi ne që po themi. Kjo llogaridhënia publike, pra nuk është diferenca midis llogaridhënies që duhet bërë deri në fund, pra çfarë nuk ka funksionuar, dhe dëshira për gjithë pastaj nga xhalo ta shtojmë në prishje të gjithë imazhit të Bankës Qendrore. Kam vetëm 30 sekonda publicitet, mos u largoni ndërruar të shikues, rikthehemi pjesën e dytë debatit. Të evidentuara dhe rekomandimet të dhëna janë raportuar edhe në Këshillin Mbikëqyrës, edhe në administratorët e Bankës Shqipërisë. Por edhe ky aspekt i veprimtarisë auditimit, përgjithsisht është shoqëruar me heshtje, pa u materializuar në vendimet që duhet të dilin për zbatimin e rekomandimit. Dobësimi i mjedisit kontrollit çon në premisa për të prodhuar keq funksionime, dështime të funksioneve dhe proceseve, keqbërje apo deri te skandale. Nëse Kuvendi i Shqipërisë nuk do të kishte qëndruar në heshtje ndaj informacioneve të dërguara nga inspektori i përgjithshëm, ndoshta sot nuk do të linte nevoja që dhe unë të paraqisja këtë dëshmi. Duhet kuptojmë që kemi të një raport e prorë vartës, dhe do të ishte, më në mos temi jo etike, por do të ishte jo efektive nga ana e departamentit kontrollit që fajit i vendosën mbi njësi strukturore të cilat kishin e prorë të tjerë mbi krye. Do kufizimi informacionit për ushtrimin e auditimit përbën shkelje ligjore. Në momentin që këtë informacioni i kufizohen në mënyrat të ndryshme, i jepen me vonesë, apo kufizohet deri më falë edhe në ambjentet e punës që vijeshe në dispozicion për punuar, atëherë kjo e gjitha është ndikim në cilësinë e auditimit në brendshëm. Për çështjen e nepotizmit, gjithashtu e kemi audituar në funksion të zbatimit të ligjit të konfliktit interesit. Dhe për këtë kemi gjetur problematika në proces raportimi, të cilat i janë referuar Këshillit Mbikëqyrës. Acionon pavarësinë prania e të afërmëve të politikanëve. Këtë gjë duhet ta zgjidhë Kuvendi. Theksoj edhe një herë, problematikat e evidentuara në të gjitha njësitë që ne kemi audituar, funksione, procese e të tjera, janë raportuar dhe ato janë në raportet e auditimit, të cilat janë të depozituara në arkivën e Bankës së Shqipërisë. Shpresoj të jenë të plota atje në arkivën e Bankës së Shqipërisë. Shpresoj të jenë plota në arkiv. Mua më duk pak sa sikur lart kuptohet, ishin inspektore që mund të ketë edhe futje duarsh në arkiv dhe mund të mos jenë këto raportet plota si ti ka thuar ajo. Mendon që ka vend për dyshime të tilla? Me dijenin tim jo. Nuk besoj, sepse raportet e auditimit janë raporte që i shpërndahen Këshillit Mbikëqyrës, janë raporte që depozitohen. Unë nuk do besoja dhe nuk do mendoja që... I falenderoj gjithë kolegët dhe ekonomistët që po shkruajnë këto moment, që po na ndjekin debatin. Në fakt dhe po përpiqen që të jenë pak më të marrin përgjigje ndoshta nga ju zotë Civici më të sakta. A është e vërtetë siç ka shkruar shtypi se auditusit ishin vetëm 4 vetë nga 9 që duhet ishin dhe nga këta 2 ishin jashtë profesionit? Jo, historia me auditusit, duke ju referuar edhe zonjës Baleta që foli, është një histori e plotësimit dhe kompletimit departamentit
të auditimit në Bankën e Shqipërisë. Un kam mandatin e dytë dhe kam qenë edhe kur ishte zonja Baleta dhe mund të konfirmoj që vërtet ka qenë një punë dhe një përpjekje, po e vë emrin, për të pasur një departament auditimi me 6 apo me 8 vetë sa që kërkonte rregulloria dhe natyrisht ka pasur dhe periudha kur si pasoi ose e mos gjetjes auditorëve me ato cilësi që duhet, ose për arsye tjera organizative, departamenti mund mos qeni plot. Por, kur një departament nuk është i plot, nuk do të thotë që dhe auditimi ka çaluar. Ndërsa duke filluar nga viti 2010-2011, dhe aktualisht departamenti e auditimit është i kompletuar jo vetëm në numër, po dhe me persona me diplomat dhe me standardet që kërkohet për qenë auditus i një banki qendrore. Kush e di shumën e saktë vjedhur? Do ta kush e bën numërimin? Do ta bëj prokuroria apo e ka bër banka? Kush mund ta deklaroj këtë? Shumë. Deri tani banka nga ana e saj ka bër inventarizimin e plot dhe nuk besoj që ka më në një element që ka ngelur pa u inventarizuar. Pra, sa mund t'i besojmë bankës, ë? Me problemet që ka pasur këtë kohë. Po tash banka ka një sër funksionesh. Banka e Shqipërisë ka qenë ajo që nuk lejoj që asë një bank në këtë periud krize të kishte probleme, që mbajti stabilitetin financiar, që garantoj stabilitetin e lekut dhe shumë element të tjerë. Një vjedhje, stabilitetin shumë kriminal. Stabilitetin base e ka mbatu, Zotit Civici, po që për bankat dhe nivelli 2 flitet për pastrim parash, që e ka bërë publike dhe drejtori i policisë, është folur për probleme për kredite këqija 25%, të janë probleme që banka Shqipërisë duhet të kishte dhënë përgjigjet pa. Po i ka dhënë përgjigje, ka marrë masa makroprudenciale, ka bërë shumë gjëra tjera, në qëse dhe ndanim në përqindje ose numër aktivitetesh në 20 funksionet më të rëndësishme të Bankës Shqipërisë, një nga këto është Departamenti i Emisionit dhe Arka Stok. Pra, aktiviteti i Bankës Shqipërisë në raport me sistemin financiar, me sistemin monetar dhe me shumë elemente të tjerë është shumë i gjerë. Ajo që unë dua të theksoj është një ngjarje shumë e rëndë, për cilën e thashë dhe në fillim nuk ishim mangë me përgjegjësisë deri dhe në përgjegjësinë morale që mund të mbajmë nëpërmjet dorëheqjes, nuk do të thotë që këtë institucion të ngritur me kaq mund dhe me kaq të mund barazohet me zero thjesht për një ngjarje të tillë kriminale. Natyrisht kjo ngjarje do hetohet deri në fund. Duhet kemi durimin që prokuroria. Jo, po është në vullnetin e atyre, sigurisht që do hetohet, duhet ta drejtohet. Në lidhje me shumën që ju that, inventarizimi i bër me përgjegjësi nga Banka e Shqipërisë rezulton që është e njëjta shumë dhe nuk mendoj që ka vend për amendësime, sepse amendësimet shkojnë deri aty që nga 5 milion euro apo 7 milion dollar e bëjnë 1 miliard e bëjnë 2 miliard. 4 miliard që shikoja sot në rrjetet sociale dhe shumat fantazia edhe çlirohet kur janë hapur dyert e bankës. Do t'i malej. Un nuk jam dakord në një ndarje me thikë që banka qendrore paska si funksion kryesor dhe vetëm për atë duhet vlerësuar politikat monetare. Edhe këtu pavarësia reale e bankës qendrore është relative. Në qoftë se një qeveri e përkeqëson siç ndodhi para 2013, se përkeqëson deficitin dhe borxhin, në fakt e ka vënë në pikpyetje pavarësi reale dhe politika monetare të bankës qendrore. Sepse ajo që po këshillohet sot bankën qendrore, është dili nga politika tradicionale dhe ndihmoni ekonominë e vendit tuaj që të mos bie në krizë. Pra, ndërsa në qoftë se një qeveri më parë e ka ulur deficitin, e ka ulur borxhin, e ka ndihmuar bankën qendrore që të respektojë një pavarësi reale, kështu që nuk është kaq absolute. E dyta, jo vetëm për ngjarjen që ka ndodhur këtu, por përgjithsisht, në qovë se parësisht, se për politikat monetare nuk janë kajtë pavaru sa mendojnë, ata që janë pjesë e bankës qëndrojë europiane, ja vendosë normat e interesit, instrumentat e ndryrës, ja vendosë banka qëndrojë europiane, dhe në vëndë e kajtë fuqishme si Franca, si Gjermania, banka qëndrojë e kanë humbur fare këtë funksion, në vëndë si Shqipëria, je në një mbikëqyrje dhe bashkëpunim të gati të përditshëm me institucionet ndërkombëtare për të parë se si duhet menaxhuar sa më mirë politika fiskale me politikën monetare që ekonomia të mos bie në krizë. Problemi është që si ta ruash kriprar një institucion që i ka dhënë një pavarësi maksimale, si ti ruash dhe kredibilitetin, sepse këtë pavarësi për këtë punë ja ka dhënë për të krijuar disa shtylla në qeverisjen tërësore të një vendi që ndihmojnë vendin të amortizojë çdo situatë të vështirë që mund të krijohet, sepse zhvillimet ciklike janë, qoftë zhvillimet ekonomike, qoftë zhvillimet politike. Kështu që në këtë aspekt, ajo që ndodhi me Bankën Qendrore, ajo që ka ndodhur disa herë me bankat e nivelit të dytë, dhe ne kemi ngritur dhe si shqetësim, nuk ndodh që tani në 5 bërna një viti, në 5 banka nivelit të dytë, punojës të bankës të vjedhin vetë bankën.
ka diçka që nuk shkon në politikë. Ka ndodhur në Angli në vitin 1904 kur është zhvilluar banka qendrore nga vetë ekonomi. Po ka ndodhur, po ndodh në çdo bankë qendrore, nuk është jo në çdo bankë. Kur ti më thoj ka ndodhur në Angli, do thotë që prapë është një rast specifik. Ka ndodhur në Argentinë para 2 javësh. Para 2 javësh Argentina mund të bie 3 herë në krizë bonus. Abuzim ndodhi në bankën në nivelin 2 vjedhja. Atëre, meqenëse kam respekt për ju, po jo profesionale popullore. Që ta justifikosh gabimin që të ndodh. Me gabimin e dikujt tjetër është njësoj si të lash me ujë të pistë. Nuk është argument ky që me që ka ndodhur me të tjera do të ndodhet te ne. Nuk po merrem me emra. Të lutem ta mbaroj. Nuk po merrem me emra, po merrem me institucionet. Është banka qendrore, është gjykata kushtetuese, dikush kontrolli i lartë i shtetit, po ndërtojmë disa institucione që u japin një pavarësi reale pikërisht që të ndihmojnë të krijojnë kolonat që vendi qeverisë të amortizojë problemet. Por unë kam punuar në bankë, mos e keni punuar. Dhe në qofë se thatë që në bankën e nivellit të dytë ka veprime të përditshme arke, po dhe në bankën qëndrore ka veprime të përditshme arke. Është funksion, sepse merë dhe heqë nga tregu para. Furnizon tregur dhe tërheqë. Kështu që nuk mund të thuaj që është gjë e vogël ajo që ka ndodhur, jo vetëm nga shuma, edhe nga koha relativisht e gjatë. Tani ne flasim, kur ndodh një kriz, kudo kur diskutohet kur ndodh një kriz, cila është strategjia më e mirë. Strategjia më e mirë thuhet dhe këshillohet është parandalimi. Atëherë, cilët janë ata elementë që mund ta parandalonin. Dhe pse nuk funksionuan? A u lanë qëllimisht jo funksionale apo gabimi? Këto nuk se në debate emra që individ të njarin datash, këto janë parimet bazë, se si duhet të anëtoj një institucion që parati reale të apodorë dështë. Jo, problemi... Ka shumë hipoteza në për Tiranë. Problemi është që nuk bëhet fjalë... Qofse në shkon mendja që mund të lihen qëllimisht, atëre... Në Korçë vjedhin bankë, në Vlorë vjedhin bankë, në Tiranë vjedhin bankë, në Tiranë ka një problem, ka dhe një dallim shumë të madh në këtë që po diskutojmë. Vidhet një banke niveli 2, një shumë që fardo, edhe 7 milion euro dhe 50 milion euro, Societet General ju vodhe 9 miliard, mos gaboj. I humbja, i në investim finalë. Absolut, i vjedhje është më nërësit si vjedhje, vjedhje humbja nuk arënësit. Jo, ajo dënua sepse praktikisht dhe efektivisht, a i kështë bërë operacionet fsheta dhe qëtë një lojë si vjedhje. Pavarësi që i humbi, por i humbi në mënyrë të vedëdishme dhe pa... Duka nashkaluar regulore. Duka nashkaluar regulore. Por, edhe i miratur. Jo, problemi është ky. Një bank e nivelit të dytë nga një bank qëndrore ka një dalim fundamental. Dhe këtu nuk po bëjm fjalë për shifrën që u vënë 7 milion dhe po cënohet stabiliteti financiar i vendit. Jo. Këtu bëhet fjalë për një veprim. Një veprim që në radhë parë siç e thashë në fillim është i përsëritur, sepse Shqipëria si është vjerë edhe një herë tjetër floriri dhe po vitet prapë, që do të thotë që ne nuk arrim të zëmësime. Dhe e dyta që u përmend edhe këtu me raportet e kontrollit. Un mund ta kuptoj që një punonjës mund të vjedh një herë, edhe mund të vazhdojë një për 3 muaj, edhe për një vit. Po do kapet nga sistemi. Por nëse vjedhet për 4 vjet rriesh siç del, kjo do të thotë që ka mangësi fundamentale në mënyrën se si operon sistemi. Un nuk i vë fajin tani është rregulloria apo fakti që nuk punon kamera dhe fiket kamera atje. Këto apo merret nipi dhe daja dhe punojnë të dy atje, edhe i merr nipi dhe e shoqëron daja me makinë. Tani nëse i hyjmë në këtë historik, këto janë histori detektivësh. Por në filozofinë vet, kjo tregon që këtu ka mangësi fundamentale në mënyrën si punon. E dyta, banka qendrore ja ka bërë vetë dëmin më të madh vetë saj se nuk po ja bën kërkush tjetër. Banka qendrore e ka cënuar rënd dhe ndjeshëm kredibilitetin e saj. Si. Banka kryen shumë funksione dhe si me të vërtetë. Ja do ta tani. Kryen shumë funksione dhe është vërtet. Por qytetarët dhe publiku dhe në përgjithësi shoqëria kur e shikon me admirim një bankë qendrore dhe ato vellon mistike që e shoqëron atë, është pikërisht për faktin se të gjithë mendojnë që aty ruhet thesari. Askush nuk mendon që aty bëhet politika monetare, se për politikën monetare një grup shumë i vogël njerëz shqetësohen dhe e njohin realisht. Si e ka dënuar? E ka cënuar dhe kredibilitetin e politikave, sepse nëse banka nuk arrin që të mirë administrojë një gjë fare të dukshme që është thesari, atëherë po politikën monetare që është një gjë kaq delikate dhe kaq fine, po stabilitetin e sistemit financiar që është një gjë jashtëzakonisht kritike dhe e vështirë. Pra fakti që këtu cedon praktika në gjën më të madhe dhe dukshme për publikun, unë personalisht jam i prirur për vend dyshime në mënyrën se si administrohet i gjithë sistemi. Të gjithë elementet tjera të politikë bërjes cedojnë. Dhe një gjë të fundit, prapë në këtë pikë. Meqense jemi tek pavarësia dhe banka qendrore në përgjithësi edhe në shumë vendet e tjera që po kalojnë drejt politikës së targetimit të inflacionit. Dhe çfarë thonë? Që ne premtojmë publikut që gjatë vitit dhe deri në fund vitit inflacioni do jetë 3 plus minus 1%. Pra do të jetë nga 2 deri në 4. Pyetja shtrohet, çfarë ndodh nëse inflacioni bëhet 4.1%? Se këtu nuk bëhet fjalë për shifrën, këtu bëhet fjalë për fenomenin. Atëherë, legjislacioni në vendet e tjera e zgjidh me dorëheqje dhe thotë,
guvernatori për të dhënë përgjegjësi publikut dhe për të zhvilluar përgjegjësi para publikut, po, nëse unë nuk e mbaj këtë premtim, atëherë mënyra dhe mekanizmi se si zgjidhet është dorëheqja. Ka mënyra ndryshme. Ka mënyra ndryshme. Disa i çojnë një letër parlamentit ku i shpjegojnë arsyet pse. Po mbaj këtë rast premtimin, po, po, është është e përkohshme apo jo? Ka mënyra të ndryshme të pavarësisë, pavarësi objektivi, instrumente është kështu me radhë. Banka Qendrore e Shqipërisë, një institucion i ri, i cili ka një sfidë të jashtëzakonshme, kemi 16 banka të nivelit 2. Kemi patur një krizë të jashtëzakonshme ndërkombëtare. Kemi patur një lek, një monedhë vendase e cila ka ruajtur deri diku stabilitetin për këto vitet e fundit pavarësisht krizës së madhe. Kemi patur inflacion të ulët, kemi garantuar stabilitetin makroekonomik që është kryesor në një vend, në zhvillim. Po thoja këtë. Fal edhe kësaj që thoni ju që banka niveli, banka qendrore ka krijuar reputacionin dhe do ta mbante këtë reputacion. Shum. Dhe pavarësia ka qenë e rëndësishme pikërisht te politikanët shqiptar, janë ata që po ta kenë në dorë do ta abuzojnë ndoshta me pushtetin që i jepet. Dhe sot kemi Komisionin e Ekonomisë, i cili po bën detyrën e tij, por duke thirrur dhënë tek shitën mbikëqyrës, duke dhënë marr llogaridhënien. Dhe do të bërë dallimin midis bërjes politik dhe për hir të politikës dhe dhënies së llogaridhënies për hir të institucionit. Dhe nuk mund të bëhet në gjyqi hapur publik për çdo gjë që ndodh në bankën qendrore apo në institucione shtetërore. Disa që publiku nuk e kupton dot. Jo, jo, vjedhjen e kupton gjithë. Dhe publiku i thjesht. Edhe gjyqi nuk bëhet politikë monetare, se s'ka punë kush. Ky gjyqi e bën prokuroria apo informacionet? Dhe publiku i di detajet se çfarë ndodhi. Vetëm sa respektojmë pak. Nuk bën sens. Nuk bën sens. Një eksperiencë ndërkombëtare. Atë ne dim të gjithë që nëse ka një pozicion të vështirë për guvernatorët e bankës qendrore kudo në botë, janë seancat e dëgjimit të Kongres dhe Senat. Nuk janë debatet e brendshme brenda bordit. Më të vështirat, po. Çfarë është elementi kontrollit, është apo jo? Patyshim. Dhe duhet vazhdojë të bëhet sa më shpesh. Jo, dhe është publik. Dhe sa më shpesh, po. Dhe është publik. Po nuk hynë tek realitetet se çfarë ndodh me një vjedhje. Jo, po folën për parlamentin. Argentina ishte vjedhur me armë, nuk ishte vetë nga punonjësit. Më vjen informacionin që është vjedhur, janë para të vjetra të cilat futeshin sistemin kazinoje të tjerë etj, kushdo që ka dhënë mesazhin. Aq më keq që paska precedent ndërkombëtar edhe nga precedent ne duhet të mësojmë nga mësimet e tjerëve. Nga gabimet e tjerëve, jo nga tona. Kam vështirësinë që ishte i pari që pati dhe kurajën publike që doli për të folur dhe për pozicionin që keni ju në atë bank. A është miratuar blerja e Hotel Datit nga Këshilli Mbikëqyrës dhe a ka pasur tender për të, sepse është debati që me cilin po merren shtypi ditë të fundit. Hotel Dati para disa vitesh banka ishte në kërkim të ambienteve për të siguruar kushte normale pune, sepse ndërtesa e vjetër ishte në gjendje katastrofike. Dhe në kuadrin e 3-4 mundësive të për marrë një mjedis që të shërbej për bank, natyrisht që ka kërkesat veçanta. Në kuadrin e 3-4 mundësive, ishte një mundësi edhe blerja e Hotel Datit nga shteti dhe nga qeveria shqiptare. Pra, nuk ishte një blerje që u bë një private, ishte një pronë shtetërore që u ble nga një institucion shtetëror, siç ishte Banka e Shqipërisë. Po, me tender, me procedura të rregullta, apo si u bë kjo blerje? Jo, tender, a pati tender, a pati procedurë të respektuar? Bëni fjalë për prokurimin, me prokurim drejt për drejt apo me tender? Me tender. Kjo ble me prokurim drejt për drejt për karakteristikat shumë të veçanta dhe shumë speciale, të paktën në argumentin që pati Këshilli Mbikëqyrës në atë kohë kur u mor vendimi për të luajtur funksionin e një pjesë të Bankës së Shqipërisë. Dhe natyrisht, po të kesh parasysh mënyrën si funksionon Banka e Shqipërisë, ka një, po them aritmetik midis të ardhurave që ka, shpenzimeve që bën dhe diferencën banka ja dorëzon në kthen buxhet për qeverinë në çdo 31 mars të vitit pasardhës. Në rastin e blerjes së Hotel Datit, Hotel Dati u konsiderua si një shpenzim i Bankës së Shqipërisë dhe pjesa tjetër që ngeli u dorëzua në mars. Pra, kemi të bëjmë një veprim, do thoja, zero nga pikpamja aritmetike për sa i përket kostove shtesë të bankës. Dakor, shteti bën kalim kapital, zoti Malaj. Ndodh kjo? Besoj që është një çështje delikate. Sigurisht Banka e Shqipërisë duhet pranojmë që ky kuadër ligjor që është aktualisht për atë që konsiderohet pavarësi e ka përjashtuar nga disa procedura, po të shkoni ligjin e saj, thuhet që nuk i nështrohet për shumë procedurave. Mund mos i nështrohet procedura, po duhet i nështrohet parimit. Më falë, me mirë kuptim, çdo vendim që merret në Këshillin Mbikëqyrës ka opinionin dhe vlerësimin ligjor. Nuk ka asnjë vendim, sado i thjeshtë jetë, që mos ketë opinionin dhe vlerësimin ligjor nga, po them, juristi i Këshillit Mbikëqyrës, që është dhe drejtori i Departamentit Juridik të Bankës Shqipërisë. Dhe nuk ka asnjë rast në dijenin time që të jetë marrë një vendim jashtë interpretimit të ligjore bazuar në ligjin për Bankën e Shqipërisë apo në vlerën e tjera,
kur merren vendimet sa natyre. Pra, për ta theksuar dhe për ta nënvizuar, brenda kuadrit të ligjit për Bankën e Shqipërisë vitit 97 dhe rregullimeve që janë bërë disa vite më vonë, çdo vendim është marr vetëm në përputhje me kompetencat dhe me të drejtat që të jep ky ligj. Dakord. Për ta përfunduar pjesën e kalimit kapital me para, a ndodh kjo që të kalonte me para, me cash? Ka opsione të ndryshme. Nëse qeveria dëshiron që banka qëndrohet i risk kapitale, të ketë një situatë financiare sa më të shëndosh, aq më tepër bazë situate, mund të bëndet edhe transferim kapital. Problemi është që ky është një debat, veprimet të tilla kanë nxit debate të mëdha edhe në parlament, që kur ka ndodhur deri tani. Kështu që zakonisht kur do të kryesh një veprim, përveç pjesës financiare, për shifrën, duhet të kesh parasysh edhe impaktin që krijon lidhur me kredibilitetin e institucionit dhe debatet që krijon me veprimin që kryen. Ja, ajo është një çështje që ka filluar prokuroria, kështu që. Dakor. E lëm prokurorin të bëj punën e vet. Mendoni që nga kjo histori banka del e lënduar, siç tham, dhe përgjegjësit do t'i lëm vetëm prokurorisë apo do jenë edhe moral? E kam fjallë, mendoni se ky skandal do përfundoj me shkarkimin, dorheqen e fulanit, guvernatorit? Sigurisht që përgjegjësia penale do të ndiqet nga prokuroria dhe ata që e kanë kryer këtë vepër do të mbajnë përgjegjësitë e tyre. Me sa duket, çështja do të ngelet vetë në ndërgjegjen e drejtuesve të lartë të Bankës Qendrore se çfarë vendimi do të marrin ata personal, sepse faktikisht qoftë majoranca, qoftë opozita nuk janë shprehur asnjëra nga palët për të kërkuar dorëheqjen e guvernatorit apo të Këshillit Mbikëqyrës, kështu që ngelet një çështje në ndërgjegjen e tyre. Personalisht mendoj që do t'i bëjë një nder e madh kredibilitetit dhe rikthimit kredibilitetit publiku te ky institucion, duke e rinovuar edhe një herë të gjithë leadershipin e këtij institucioni dhe mendoj që edhe publiku do t'i përcjellë një mesazh shpresë se në këtë vend, kur ndodhin gjëra serioze, ne kemi dëshirën dhe gatishmërinë për ndërtuar institucione. Dhe ne duhet mendojmë jo për ndërtuar institucione autokratike, institucione që drejtohen nga individ, por institucione që funksionojnë mbi bazë strukturash. Dhe un gjykoj që kjo mund shërbesë një bazë edhe për të përmirësuar gjithë ligjin e funksionimit të Bankës Qendrore, duke rritur kompetencat ose duke bërë Këshillin Mbikëqyrës një strukturë vetëm thjesht politik bërje dhe jo administruese, ose në qoftë se ne do t'i miksojmë përgjegjësitë, atëherë duhet t'i krijohet aksesi dhe t'i jepet përgjegjësia dhe mundësia ta ushtrojë këtë kompetencë, pra që këto të kenë staf apo të kenë përgjegjësira të drejtë për drejta. Dhe e dyta, duhet që parlamenti duhet realisht të marrë në mënyrë serioze mënyrën se si do t'i kontrolloj të gjithë institucionet e pavarura. Se politika, kur ka interes politik, nuk pyet fare për asnjë kazus, e kryon vetë kazusin dhe të heq. Ndërsa, kur s'ka interes, atëherë i lë çështjet e pazgjedhura. Kjo ishte pyetja më vete që pse politika ka qenë kaq mos reaguese për këtë skandal, por nuk patëm kohë ta diskutojmë. Parlamenti duhet të shikojë në radh parë rolin dhe gjithë strukturën e inspektorit. Ai inspektori që nuk mund të thotë që unë vetëm thjesht e dorëzova raportin këshillit, këshilli s'më ktheu përgjigje, sepse ai është në nomenklaturën e parlamentit dhe duhet normalisht që nëse kishte shqetësime serioze, duhet që të informohet Komisionin Parlamentar të Ekonomisë, në mënyrë që komisioni pastaj ta ngrinte këtë çështje në debat. Patjetër që do dalim me mësime dhe me pasoja institucionale, pra do të garantohet që kjo mos përsëritet më dhe të merre masa për kushdo që ka shkelur rregulloren për çfarë është mbjellur. Por unë do thoya që pyetja suaj që a është dëmtuar Banka e Shqipërisë? Do thoj që në direkt më shumë është dëmtuar ekonomia shqiptare, por publiku shqiptar në periudhën për mua fat gjatë, reputacioni që ju dëmtua Bankës Qendrore dhe në rast se do kemi sfidat reale të ekonomisë shqiptare, qofse Banka Qendrore del me një studim apo një përfundim të tij, nuk do besohet më si më parë dhe kjo është shqetësuese për pritshmëritë e qytetarëve në të ardhmen për këtë institucion. Faleminderit, Tuti Male. Më vjen keq që nuk bëj dakord, po kredibiliteti i një institucioni nuk është i kushtuar nga një ngjarje caktuar, dhe një ngjarje caktuar nuk i shkatron ato në mënyrë të përhershme. Ne kemi parë tranzicionin tonë. Zoti Civici, kur të sqarohet ky skandal, mendoni do të jeni akoma antar i Këshillit Mbikëqyrës Bankës Shqipërisë? Do të mbaj gjithë përgjegjësitë morale sepse është ndërgjegje që më flet më shumë se sa interesi. Ka do të thotë një dorëheqje? Po të mbaroj një prokuroria që mos japim një dorë, një dorëheqje, duke mbajtur në shpinë gjëra që nuk na takojnë. Të qartësohet situata, të stabilizohet, të dalin përgjegjësit konkret dhe pastaj është gjëja më e lehtë. Dhe ju garantoj që do jetë shumë e lehtë për ta marrë. Dakor, do të shohim se si do zhvillohet në ditët e ardhshme episodet e këtij skandali, kësaj telenovele, në fakt se çfarë ka ndodhur me paratë e shqiptarëve, të vendosura në bankën që duhet të ishte më e sigurt, në bankën e shtetit. Ajo çfarë doli dhe nga biseda e sotme, përgjegjësitë
morale janë të padiskutueshme. Është e çuditshme se si në fakt nuk janë reflektuar me dorëheqjen e guvernatorit apo vetë atyre zinxhirit që kanë pasur përgjegjësi për funksionimin e bankës dhe ruajtjen e sigurinë e parave, por megjithatë kjo është Shqipëri, dolin fakt edhe gjatë bisedës, shumë gjëra kanë ndodhur, mirë është që të mos ndodhin dhe ne të jemi një vend normal ku në rast se skandalesh ka përgjegjës. Natën e mirë për sonte. Ky program mundësohet nga Vodafone. Vodafone My Dream realizoi ëndrrën për 11 klientët Vodafone, të cilët fituan 10 makina Fiat 500 dhe një super apartament te Kodra e Diellit. Vodafone, power to you. Alvogen ORS, tableta e fervëshente për të trajtuar dehidratimin. ORS është pija më e mirë për fëmijë të dehidratuar nga diarrea, të vjellat apo temperatura. Shije e këndshme limonadës, efikase tek të rriturit.